fitartë një luftë të madhe në Fight Night, do thotë lufta për titullin e kampionit të botës në ISK versionin. Është para parë që të zhvillon 5 runde nga 3 minuta, do thotë paraqitja e Xhavit Bajramit nga Zleu, të gjithë tifozët e shumtë që janë mbledhur në 7 hallet të Surses për ball do ta ketë një kickboxer mjaft korpulent, është kjo fjala për Mike Shepard. Do të shohim se si do t'ia dalë Xhaviti. Mike Shepard, sipas disa të dhënave që kemi shletuar, ka zhvilluar dhe meqe në boksin profesionist, do thotë ka të përvojnë e ti në boksin profesionist, do thotë gjithë lufta do të bëhet nga, sidomos nga Xhavit Bajrami, me këmbë ku është shumë i fortë, mund të themi se ka një disiplinë shumë të madhe në kickbox. Do të thotë në rregullat e sontme, në versionin ISK, janë të lejuara edhe goditjet me bryl. Do të thotë një rrezik shtesë për njërin dhe kickboxerin tjetër. Mirë po, shumë herë, kur kemi përcjellur Xhavit Bajrami, kemi thonë se ka këmbët e çelikta dhe do të shohim se si do të zhvillohet lufta sontme. Rundi i parë. Xhavitin e njohim që zhvillon luftën në distancë, kjo këtë do të bëjë edhe kështu. Ja, është kjo e përsia Xhavit Bajramit në këtë duel, goditjet me këmbë. Nuk do të lejoj këtë shtanë që t'i ofrohet, nga se i pari duhet të sulmoj atë dhe këtë bënë në këtë fillim të këti meqi. Ja, përvoja është në anën e ti, nuk lëshon rastin për ta goditur kundërshtarin dhe nga do një gabim e ti, shuat me luftën me këmbë, dhe këtu do të kërkoj atë përsin e ti, e kjo është ajo që bëri Mike Shepard të bëjnë do një goditë të papritur, me gjitha të Xhavit Bajrami është në nivel krejtësisht tjetër, nuk bie në gratska të kickboksierve të tijë, si që është Mike Shepard, nga se aje kërkon këtë, do dhe të i afrohet kundërshtarit, nga se për 7 cm është me shkurtër se sa Xhavit Bajrami. Goditje në pleksus, ja dhe një tjetër me këmë, vërtet, Xhavit Bajrami, ju thash, shikus të nderuar, që e përsia e tinën, meqin e sëndëm është lufta me këmbë, numron në gjyqtari në ring Harold Folatori nga Austria, Mike Shepardit. Sërisht këmbët janë ato që dekoncentrojnë kundërshtarin e ti, kundërshtarin e Xhavit Bajramit. Ja, perfekte ishte kjo goditje, vërtet një goditje fenomenale me këm, një high kick i cili e tërgonë të dysheme dhe gjithka ka përfunduar, shikus të nderuar, gjithka ka përfunduar në këto duel, vërtet një knockout klasik, një knockout që rale ka përjetuar Mike Shepard, dhe do të të aty janë afruar të gjithë për t'i dhënë ndihmë, dhe vërtet ishte një goditje e pastër. Do thash në fillim të këtij dueli që lufta në të cilën do ta bëj këtë, do të jetë lufta me këmbë, e bëri këtë. Në një moment mendua që Mike Shepard do të bëjë diçka me duart e tij. Ja, fitore e Xhavit Bajramit. Xhavit Bajrami shënon një fitore shumë të shpejt, një blitz fitore në mbrëmjen e sontme në Fight Night. Dhe të thotë ka qenë një goditje e papritur, mirë po e sakt e Xhavit Bajramin në duelin e sontëm. Nuk e ka pritur askush që ky mesh të përfundoj ka shpejt, mirë po ndodhe kjo që dëshiruan të gjithë ne, do t'i afrojmë dal nga dal edhe ringut për të ardhur aty dhe për të marur për shtypjet e para të Xhavit Bajramit.
për të marrë atë opinionin e ti për këtë luftë të shpejt, për këtë fitore të madhe që e ka bërë në duelin e sontëm kundër Mike Shepard. Urime Gjavit për këtë fitore ekstra të shpejt, u tregove si gentleman i vërtet duke aplikuar luftër, mirë po nuk u tregove gentleman nga se godite për nokaut këndështarin ton Mike Shepard. Si të shprejem, gentleman jam në jetën private, kjo është biznis, pun biznisi, si që po të vetë, a e ishte shumë emotivu për më boksu, po për ata që kuptojnë sportin, timingu edhe talenti jam e treguan se kush jam. Gjithmonë kemi përmendur gentleman, je gentleman nga se zhvillon luftë të pastër. Po, megjithatë kur tipet rasti, sikurse që t'u dha në këtë moment, e shfrytëzove mjaft mirë. Lërim, kjo do të thotë puna dhe talenti jam. Unë jam shumë optimist. A ke pritur këtë fitore kaq të shpejt? Jo, definitivisht jo. E kam pritur luftë shumë të mirë, shumë të ashpër nga ai, se është bokser, po timingu jam është... Unë kam thënë në fillim që këmbët e tua do të luajnë rolin kryesor, këmbët e çelikta të tua. Patjetër. Patjetër, si gjithë Kosova edhe kom të mija, unë jam rritë në dumash. Faleminderit, Gjavit, unë të uroj shumë sukses, edhe të ardhmen, ishte kjo një mbrëmje shumë e bukur, shumë e veçantë, të cilin do të shohin të gjithë shikuesit e Radio Televizionit të Kosovës. Patjetër, edhe kjo nuk do tjetë hera funit, edhe shpresoj dhe i përshëndes të gjithë shqiptarët, kujtë që janë, dhe posaçërisht, të gjithë ata që kanalën më kanë përkra tërë kohën, unë do të bëj edhe ma shumë për rinin kosovare. Nëse e kom mundësin, do të bëj edhe ma shumë. Dhe jam shumë krenar që qilojnë mesin e juj dhe keni orë nga Kosova, ju respektoj shumë. Faleminderit Gjavit Bajramit, shikues nderuar, ishte kjo lufta e fundit e kësaj mbrëmje. Këtu e kemi edhe një ish boksier tonë në disa për shtypje tuja për këtë luftë të shpejt, për këtë fitore të shpejt të Gjavitit. Po, Blerimon, mund të them se nga Gjavit Bajramit pritet gjithmonë meçet forta, meçet mira, sepse kjo është edhe një boksier shumë i shkëlqyeshëm, sigur se në kickbox dhe në boks. Ne kem prit që do të fitoj shumë me efikasitet shumë të lartë, por jo kaq shpejt. Mirë po, ishte përgatitja ti jashtëzakonshme dhe disiplina dhe arritja ato që i duhet. Ju falenderoj ju shumë si Radio Televizioni Kosovës, të cilë bërna përkani pa ndalëshëm në veçantike 10 vjeqin e fundit në Mërgat. Ju falenderoj edhe njerë. Falenderoj shumë, është kjo edhe një përshtypje tjetër nga këndi atyre që qëndrujnë në këndin e Gjavit Bajrami. Tu është edhe Tefik Bajrami, pa lodhë shumë për organizimin e kësaj mbrëmje Fight Night, një fitore shumë e vlefshme, një fitore shumë e shpejt e vllau ton Gjaviti. Një përshtypje për gjithë të mbrëmje dhe për këtë fitore të shpejt. Ka qenë një metë shumë i mirë, Gjaviti ka qenë një ushtrumë shumë mirë, dhe më thonë metë që ushtimet e forta e ka dhune dhe rezultatin. Faleminderit edhe Tefik Bajrami, ta shojmë edhe njerë këtë nga fitore edhe nga ana zyrtare Gjavit Bajrami. Tani do t'i vëtë brezi kampionit botëror Gjavit Bajrami, as Mike Shepard nuk e ka pritur këtë goditje nga high kick të Gjavit Bajrami. Kjo shikues të nderuar ishte e tëra që kemi zhiruar, kemi përgatitur nga kjo mbrëmje Fight Night këtu në surse të Lucenit të Zvicrës, në të cilën shkelqeu edhe njerë si gjithë një Gjavit Bajrami. Ju përshëndet një ekipi i vogël këtu nga surse Zvicrës, kameramanët Recep Shehu, pastaj Ahmet Konjusha dhe unë, komentatori uj nga Radio Televizioni Kosovës Blerim Vurici. Miru pafshim në ngjarje tjera që do të gjiroj, do t'i transmitoj Radio Televizioni Kosovës.